Edhe në qytetin e Kumanovës, por edhe në komunën e Likovës, 28 nëntori, dita e flamurit, si zakonisht do të shënojt me aktivitetet e shumëta. Që nga ora e parë mësimore në për të gjitha shkollat fillore dhe të mesme, do të mbahen orë kushtuar rëndësisë së kësaj date të rëndësishme kombëtare. Ndërkaq, manifestimi qendror do të mbahet në Pallatin e Kulturës me fillim në ora 14, ku është paraqarë të shfaqet një program kulturoz bavitës, i cili edhe si vjet mbahet në mbështetje të komunës së Kumanovës. Çfarë në të vërtet për mbar manifestimin, ne biseduam me organizatorët e këtij evenimenti kulturor, i cili nga viti 2011 është i futur në programin e Komisionit të Marrëdhënie Ndërtnike për shënimin e festave të rëndësishme. Pra tani në këtë moment jemi aty në vendin ku do të marrë një shfaqje solemne për ditën e flamurit, 28 nëntorin. Jemi duke do thotë se kemi këtu njerëz që përgatisin sallën për ditën e nesërme. Siç është njoftuar dhe kemi paralajmëruar se këtë vit do të bëhet kremtimi sikurse edhe vitet e mëparshëm. Kemi kështu kremtim, un flas tani në emër të koordinatorit të këshillit organizativ për kremtimin e ditës së flamurit edhe një herit në sesin e antarit të komisionit për marrëdhënie mes etnive në qytetin ton. Pasi se këtë them, pasi se edhe donatori i gjithë këtij manifestimi do të jetë këshilli komunal dhe kryetari i komunës, jemi të obliguar domethënë ta them atë për shkak që themi morale. Tani shifët se përgatitemi për kremtimin e kësaj dite dhe nesër, pritim që ora 2 të na vinë publiku, qytetarët e Kumanovës që të ndëgjojnë një program të themi kulturo zbavitës, pak edhe ka edhe pjesën historike të saj, sepse do të ketë edhe referat për ditën e flamurit. Sa kontribon Komuna e Kumanovës për kulturën shqiptare në Kumanovë përgjithësi? Unë nuk jam përgjegjës të them për kulturën shqiptare në përgjithësi, unë mund të them vetëm këtë pjesë, sa i përket kërëmtimit ditës flamurit, gati gjithë shka ajo e kryin kryt. Sa i përket shosnijës është pregatit special për këtë manifestim, me gjithë se shosnija gradualisht pregatitët e punon në këtë aspekt, dhe për këtë eveniment të them, këm pregatit ma shumë kongë patriotike, do me thonë këngë që i takojnë këti për manifestimit. Kryesisht, ansambli i këngëve dhe i valë e Garam Shabani du të mbulojë këtë manifestim? Po, ashtu i mi marrë vesh. Kemi mjaftë këngëtarë Kumanova dhe antarë që është njës janë. Po, janë edhe të pregatitëm, mas marrën të ashtë rastisht këngëtarë pa pregatit pasen. E kemi marrë këngëtarë të tonë që t'jem në rrjedhe më shumë. Je falim dhe për përkrakjen mediale, neve na duhet shumë. Pika e dytë, ne si matri, sefte jena, shpër herë të parë jena kyqë në këtë organizim. Neve ne kanë besu dhe tyre në skenografisë, koreografisë, kena bojë, qka kena mujtë, me ndimë në miqëve, se si që dim Kumanovë për kulturën shqiptare, pare, ka dhe s'ka, i falimderojmë gjithë që na me ndihmum për realizimin e këti manifestimi, si që dini vjetë mungoj këtë manifestim, si vjetë për hirë të shënimit ditës, u mundum minimalisht pak të në me shënu në këtë ditë. Sa për të rritë, ju kërkoj ndje se nuk pa dishka që ju drejtohet atyne, ka të buje me atë target grup, shpresojmë se në mot do të ketë ndim edhe do të ketë iniciativa që për çdo target grup, për çdo grup mosh, do të ketë diçka, sepse është koha me kërkuna, nëse nuk lypim, na nuk jep kërkush. Ju përshëndes juve gazetarve, ju përshëndes qytetarët e Kumanovës, i ftojmë që të marrin pjesë nesër në orat 2, fillon manifestimi,
qendror për organizimin e 28 nëntorit ditës flamurit. Ne si shoqni kulturë artistike kemi, jemi edhe bashkë koordinator dhe më thënë të organizimit këti manifestimi. Marmi pjesë për shkak se kemi pas shumë aktivitete dhe suksese gjatë këtyne viteve të kalume. Ishte rrugës që Kumanovës t'ja prezentojmë brumin ton që e kemi. Gjetëm këtë rast, këtë manifestim, besojmë se është një nga momentet shumë të mira që të shofin edhe familjarët e tanë, bashkëqytetarët e tanë, se kush është ansambli i këngëve dhe valëve Barem Shabani. Besoj se do të mbeteni të kënaqur me këtë organizim, e sidomos me programin e ansamblit. Unë ju uroj të gjithve ditën e flamurit, 28 nëntorit, uroj që të kemi suksese edhe të më të tjeshme, uroj që për shumë vite të festohet 28 nëntori, po urimi jemë shkon në të se dëshiroj që kjo fest të ketë një madhështi, ashtu si që është e madhe, edhe format e organizimit që jenë më të mëdhaja. Faleminderit edhe njëherë për juve, urime.